Sekretari i shtetit Antony Blinken në një vizitë zyrtare, ku ai mbriti rreth orës 11:30 minuta në tokën shqiptare në aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza dhe më pas vijoi agjendën e takimeve që përkuan me takimin që zgjati për më tepër se 120 minuta dhe konferencën e përbashkët për shtyp me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama. Por çfarë u diskutua dhe cilat ishin mesazhet, jo vetëm ato politike, por sidomos për partneritetin mes marrëdhënieve mes dy shteteve tona, për reformën në drejtësi dhe apeli për Kosovën. Të gjitha këto do na i raportoj në këto momente në lidhje e partë drejt për drejt kolegja Raziela Myslimaj. Përshëndetje Raziela, kush ishin mesazhet e drejt për drejta të sekretarit amerikan Antony Blinken një ditë më parë, jo vetëm për reformën në drejtësi në Shqipëri, por padyshim edhe Kosova, edhe rajon. Të përshëndesin Ertil, në fakt tre ishin mesazhet kryesore të vizitës së sekretarit amerikan Antony Blinken, fokusuar tek forcimi i partneritetit mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës, një deklaratë që ka përsëritur, një fjalë që ka përsëritur disa herë gjatë deklaratës së tij në konferencën për shtyp, duke theksuar se marrëdhëniet mes Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës do të jenë akoma edhe më të forta nga tani e në vazhdim, por jo vetëm është fokusuar në fjalën e tij edhe tek reforma në drejtësi, duke qenë se Shtetet e Bashkuara kanë qenë një nga aleatet kryesore dhe lidhur me reformën në drejtësi, ngritjen e institucionit të ri drejtësisë, prokurorisë së posaçme, antikorrupsion, duke e cilësuar si një organ që po jep rezultat dhe duke theksuar faktin se Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të vazhdojnë të japin mbështetjen e tyre në sistemin e drejtësisë në luftën kundër korrupsionit ndaj funksionarëve të lartë të shtetit. Në një tjetër çështje që sekretari Blinken u fokusua, ndonse duhet të thënë u përgjigj vetëm pasi u pyet nga gazetarët lidhur me çështjen e Kosovës dhe një qëndrim sa i takon tensioneve mes Kosovës dhe Serbisë që janë duke sjellë jo pak destabilitet në rajon. Përgjigja e zotit Blinken ka qenë e shkurtër në raport me Kosovën dhe telegrafike, duhet thënë. Ai kërkoi nga Prishtina zyrtare që të fokusohen tek dialogu dhe tek mbështetja që janë duke marrë nga aleatët, nga Bashkimi Evropian dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës si i vetmi shteg ku duhet kaloj Kosova. Ishte vetëm një përgjigje e shkurtër, jo shumë e zauruese për problemet e brendshme që Kosova ka aktualisht, megjithatë një mesazh të jetë i fortë për zyrtarët dhe për Prishtinën zyrtare, për mënyrën dhe linjën që duhet ndjekin. Megjithatë mesazhet nuk munguan për Kosovën dhe kryeministrin Albin Kurti, as nga kryeministri Edi Rama, i cili disa herë gjatë fjalës së tij bëri apel Prishtinë zyrtare që të konsultojnë çdo hap të ndërmarrë me aleatët e tyre në të mirë të aleancës strategjike që kanë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Bashkimin Evropian. Për sa kohë, tha kryeministri Rama, asnjë nga kërkesat e tyre nuk cënon sovranitetin e Kosovës. Një tjetër çështje e rëndësishme që u diskutua, të paktën u morën edhe falënderime nga ana e sekretarit Blinken, ishte çështja e afganëve, strehimi që Shqipëria u bëri afganëve tre vite më parë si vendi i parë i vetëm që i strehoi dhe doli garant për ta, duke theksuar edhe njëherë mirënjohje ndaj vendit tonë, ndaj kryeministrit Edi Rama, por duke cilësuar Shqipërinë si një vend tejet mikpritës dhe bujar, por duke vlerësuar patjetër edhe kryeministrin Rama disa herë gjatë fjalës së tij për partneritetin që ka mbajtur gjatë viteve të qeverisë së ti me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ndërkohë, Raziela, përpos pra këtyre mesazheve, ishte edhe një takim me drejtues të sistemit të drejtësisë. Cilat ishin mesazhet, cilat mund të jenë zbardhur nga ana e ambasadës amerikane në takimin e sekretarit Blinken me drejtuesit më të lartë sistemit drejtësisë në vendin tonë, që nga kreu i SPAK e tjerë?
Takimi mes zotit Blinken dhe përfaqësuesve të institucioneve të drejtësisë u mbajt në ambientet e piramidës rreth orës 15:30 ditën e djeshme. Ditën e djeshme në fakt ishte pak e vështirë që të mund të zbardhnim mesazhet që zoti Blinken përcolli dhe apo u adresoi krerëve të drejtësisë. Megjithatë, ditën e sotme ka qenë ambasada amerikane ajo e cila ka publikuar një foto dhe e ka zbardhur, le të themi, detaje sa i takon kësaj vizite. Për të qenë më koncize, unë do doja ta citoja mesazhin e shkurtër të ambasadës amerikane. Sekretari i Shtetit Antony Blinken përsëriti angazhimin e qëndrueshëm të Shteteve të Bashkuara për reformën në drejtësi në Shqipëri gjatë një takimi me krerët e drejtësisë. Megjithëse reforma nuk është e shpejtë, e përsosur apo e lehtë, ky është momenti që institucionet e reja të drejtësisë të veprojnë me guxim ndaj pandëshkueshmërisë dhe të nxisin besimin e publikut në sundimin e ligjit. Këto sfida janë të mëdha, por Shtetet e Bashkuara qëndrojnë fort pas këtyre institucioneve dhe do të mbetemi të palëkundura në mbështetjen tonë ndaj drejtësisë. Ky ishte mesazhi i shkurtër dhe thelbi asaj se çfarë është diskutuar në afro 30 minuta me krerët e institucioneve drejtësisë, ku ka qenë i pranishëm patjetër edhe kreu i SPAK Altin Dumani, një takim i cili u përfol edhe para vizitës së zotit Blinken në Shqipëri, por ka patur edhe takim me disa prej krerëve të institucioneve, siç është kryetaria e gjykatës kushtetuese Olta Zaçaj, kryetari i gjykatës lartë, kryetari i KLP-s. Ky ka qenë mesazhi në thelb, megjithatë pritet në vijim në rast se do të kemi të tjera zbardhje nga takimet që zoti Blinken ka patur me ta, qoftë nga ana e kryeministrisë, vet institucioneve, e krerëve të institucioneve drejtësisë, e presidentit Bajram Begaj, megjithse Tirana sot pas kësaj vizite duket se i është kthyer normalitetit. Ndërko, Raziela, disa nga momentet i ka publikuar pra të vizitës së djeshme në Tiranë sekretarit Blinken edhe në rrjetet sociale vetë kryeministri i Shqipërisë Edi Rama. Ndërko, që një eon të madhe për vizitën dhe deklaratat apo edhe bisedimet të cilat janë zhvilluar kokë më kokë me sekretarit Blinken dhe kryeministrit Rama, mediat ndërkombëtare kanë shkruar, dje por dhe sot. Associated Press sot kishe një artikull ku ndër reshta përmendte që pjesën kryesore, fokusin e bisedimeve dhe takimit mes zotit Blinken dhe kryeministit shqiptar ka qenë rajoni, ka qenë Kosova. Në konferencën e përbashkët për shtyp, siç e thash, pak u fol për Kosovën nga sekretari Blinken, megjithatë nga në takimet e tyre kok më kok apo edhe në takimet bilaterale mes të dyja palëve, palës dhe përfaqësuesve që shoqëronin zotin Blinken dhe kabinetit ministrave që shoqëronin kryeministrin Edi Rama, pak dim se çfarë mund të jetë diskutuar, pasi siç mund të kuptohet, një vizitë kësaj rëndësie është e vështirë për të zbardhur dhe për të marrë detaje përveç atyre që publikohen nga vetë kryeministri Edi Rama. Megjithatë, patjetër që Kosova dhe siguria në rajon ka qenë një nga çështjet kryesore, si e vetmja çështje duhet thënë që e shqetëson rajonin, përsa kohë kryeministri Edi Rama e citoi në fjalën e tij, por edhe sekretari Blinken nuk e la pas çështjen e Kosovës, megjithse le të themi u pyet dhe dha një përgjigje shumë të shkurtër. Vlen të theksohet fakti që prisnim në fakt që nga ana e sekretarit të Blinken të kishte një ezaurim akoma pak më të gjerë të çështjes Kosovës, duke qenë se ka qenë një nga aleatët mbështetës të tradicional të Kosovës, dhe prisnim që qoftë nga ana e zotit Blinken e palës amerikane, pra të kishte mesazhe të qarta qoftë për Kosovën apo edhe për Serbinë, megjithatë ishte mesazh i shkurtër. Ajo që nuk dinim dhe ishte e vështirë për të kuptuar, ishin mesazh dhuratat që u shkëmbyen mes kryeministrit Edi Rama dhe sekretarit Antony Blinken ditën e djeshme, të cilat i zbardhi ditën e sotme vetëm kryeministri Rama, kreu i qeverisë, përmes një video të publikuar. Kryeministri në shenjë mirënjohje për vizitën e tij i dhuroi sekretarit Blinken një libër me pikturat e realizuara nga veta i, ndërsa sekretari Blinken po në atë video u pa t'i jepte një dhuratë kryeministrit
Lloyd Rama, duke i thënë kjo është për ty, por në fakt ende nuk është mundur zbulohet se cila ka qenë dhurata simbolike e sekretarit Blinken për kryeministrin shqiptar Edi Rama. Ndërkohë po dje u firmosën dhe dy marrëveshje me sekretarit Blinken dhe ministrit tonë të jashtëm Igli Hasani, ku le të themi çfarë në thelb përmbajnë këto dy marrëveshje mes dy shteteve tona. Janë dy memorandum e mirë kuptimi nërtil. Një memorandum është mbi shkëmbimin akademik Fulbright, të cilin e citoi edhe vetë zoti Blinken në fjalën e ti, duke theksuar se përmes këtij memorandumi do të kenë mundësi më shumë shtetas shqiptar të rinë kuresisht që të shkojnë dhe të studiojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, duke qenë kështu një zë më i fort mbështetës për dhe ndërlidhës mes të dyja vendeve dhe kontribues në një të ardhme jo shumë të largët, ndërsa një tjetër memorandum mirë kuptimi ishte kundër manipulimit informativ të shtetit të huaj në Shqipëri dhe nga ajo që të paktën është zbardhur edhe nga ana e Ministrisë së Jashtme ka të bëjë kuresisht me sulme kibernetike dhe me mbrojtjen dhe e të dhënave sensitive të shtetit. Okej, ndërkohë para se ta mbyllim, kryeministri Rama do të niset drejt Miniut ku është samiti i sigurisë me pjesëmarrjen edhe të liderëve evropian dhe botëror, pasi ka mbritur disa minuta më parë edhe presidenti i Ukrainës Zelenski. Po, në fakt, kryeministri Rama, nga sa kemi informacion deri më tani, është nisur drejt Miniut, aty ku do të marrë pjesë dhe do të qëndroj deri pas ditën e ditës së diel për të kthyer sërish në Tiranë dhe për të vazhduar me angazhimet e tij. Një ditë më parë sekretari Blinken udhtoi drejt Miniut duke lënë Shqipërinë, megjithse pavarësisht ftesës bujare, duhet thënë kryeministrit Rama dhe insistimit që u duk në konferencën për shtyp për të qëndruar në Shqipëri dhe për patur një darkë të përbashkët mes tyre, megjithatë nuk ishte mundur të ndodhte dhe sekretari Blinken udhtoi drejt Miniut për shkak të angazhimeve që kishte, ndërsa kryeministri Edi Rama e ka lënë Tiranën ditën e sotme për t'u bashkuar konferencës së sigurisë në Mini.